drek. E rëndësishme është që në fakt duhet të ruhesh kur del në diell më pas, sepse mund të krijojë pak skuqje, por që ndikon mjaft mirë në zbejen e njollave të plazhit. Se ua bitëm fare tani. Për finjat, për sistemin tretës, përsëri, për sistemin tretës është shumë. Kishim hallin e finjave. Për finjat shkollu, duke pasur fibra, ka diku 1.7 gram fibra, në një kohë kur një person gjatë ditës një femër duhet marrë diku 3.5 gram fibra. Merë sasi të mjaftueshme të fibrave, gjë që ndihmon mjaft mirë në sistemin tretës dhe e përmirëson dhe rregullon kapshllokun kryesisht apo probleme tjera. Gjithashtu, edhe në rastin e gastriteve, ndihmon në ulljen e inflamacioneve, kështu që edhe këta persona duhet ta konsumojnë. Për të patur një, le ta themi, një stil të mirë jetese për të mbrojtur nga gjitha këto elemente që ti na the me anë të qepës, duhet bëjmë një përdorim të përditshëm të lëngut të qepës, jesje, për ta para përgatitur trupin, për ta para prirë sëmundjen. Tani ne po flasim për qepën, po në shtëpinë tonë diskutohet për një sër elemente ushqimi fantastike që ka. Unë përmenda parë mjaltin dhe kanellën. Po, vërtet është. Unë mendoj që dikush që do të ushqehet shëndetshëm, me shumë pak përbërës, mund të gjejë vërtet një stil jetese të shëndetshëm. Pra, kemi një çdo familje e ka, nëse nuk ke për shembull kanellën, nuk ke mjaltin, nuk ke diçka një kokër qepë gjë në shtëpi. Dhe të pish një çaj me qep, natyrisht është shumë i mirë dhe ndihmon shumë mirë. Por nëse ne një alternojmë, unë preferoj alternime dhe preferoj një gamë të gjërë ushqimesh, të ndrohen her pas here, që mos të bëhet ndoshta e bezdishme, e sikletshme, apo të mos jetë e ripetitive, sepse në momentin kur përsëri pikërisht, ti pastaj do rish një kohë të gjatë, ndoshta edhe mund të krijosh intolerancë ushqimore, duke konsumuar her pas here. Kështu që unë mendoj që në alternativa të ndryshme, por sidomos në periudha pirozash apo ndryshime stinash, qepa duhet jetë prezent në të gjitha format e konsumuar nga ne. Jo, ne përveç se ta konsumuar, do fillojmë të rikthehemi prapë stilit të Covidit, që do ta vëmë nëpër dritare dhe nëpër cepa shtëpie. Po, po edhe konsumimi drejt për drejt është shumë i shëndetshëm. Po largimi i erës tani, se ka njerëz të cilët e kanë vërtet shumë problem këtë gjë. Shumë problem. Domthonë, pak mente mund të konsumoni. Ashtu ë? Edhe duart mund t'i lani me pak vaj menteje, vaj livandeje. Mund të konsumoni pak majdanoz. Për të hequr majdanozin, për shembull, heq edhe erën e hudhrës që është akoma më e fortë, kështu që mund të konsumoni 2 dek majdanozi dhe nuk ndihet era. Kjo është një nga ato temat që ti ngelesh pa tekst, me thënë të drejtën, domethënë kur merr kaq shumë informacion, informacion të cilat mbase ti nuk i dije. Po pra po. Kush është më e mirë? Megjithëse më merr mendja pak a shumë elementet i kanë njësoj, po qepa e bardhë, qepa e kuqe apo qepa e njom ajo jeshilja? Personalisht preferoj qepën e kuqe, pasi përmban dhe një antioksidant tjetër më të fuqishëm që është antocianina. Natyrisht sa më të errët janë ushqimet, aq më të shëndetshme janë, aq më të fortifikuara i kanë përbërje në përbërësit e tyre. Por edhe qepa e bardhë, qepa e verdhë, qepa e njom, të gjitha pothuajse pra janë të njëjtës familje, në një farë mënyrë pothuajse të njëjtat efekte vlera ushqyese kanë, por qepa kuqe është pak më fuqishme, le të themi. Ja. Është antioksiduese. Alban thotë, unë dhe bashkëshorti, shikuesi që na shkruaj në shpinën tonë pikë.ch, konsumojmë çdo ditë një kokër qep të kuqe, thotë, është e mrekullueshme. Pra njerëzit e konsumojnë. Po si e konsumoni, se ne e konsumojmë në përgjellra, në përsallatra. Në përsallat, po njësoj, është edhe në sallat. Nuk njësoj, e? Tari, kur themi konsumoj, se nuk është e është e thonë që ne du të amarim ashtu të hamë si molë. Jo, po, Anila tha që nëse e pret, pra nëse ja fut një kafshat, duhet a konsumosh me njëherë, se pasaj duhet a hedhësh. Në basta saj që në the, kështu që... Po tani, një familje, një kokër qep, ndoshta të ndarë 4, nuk është, është... Po mi blik qep të vogla aty. Mos i bitëm haja. Dhe ti, po e bëja atë qepën si kur po haja, të mamë vërtet një kokër mërë. Po, ajo hajt fleta, vash, sepse ti kupton që jeta është e gjatë, duhet të konsumosh nga i qik, të thashtë. Po më mediton bi qepën. Shiko, unë kam që një tip që qepën, asë të për salata nuk e kam pasdashur, dhe kam bërë shumë përparime, po, nga shoqet e mia që më thoshin që është shumë rëndësishme, ka element shumë të mirë dhe e kam futur dhe sigurisht ja u kam futur edhe fëmive dhe për salata të kuqe, unë marrë të kuqe gjithmonë, të bardha nuk marrë, se më duket edhe pak më... Më e butë se sa ajo e bardha, edhe në shije pak më të mirë dhe më e pranueshme. Është se acidit sulfurik që përmban. Është acidit sulfurik, okej. Shiko, kemi mësuar sot disa gjëra të cilat nuk i dinim për qepën. Shumë gjëra. Përdorimet e saj të pafundme, preferohet, pra siç thuhet zakonisht që
qepët e kuqe janë më të mira se qepët e bardhë, tani për shkak të vlerave që mbajnë, që tha edhe Anila, por për shembull në këtë çështjen e skalperave këtyre gjëra s'kishte vajtur mendja kurrë. Ja që sa të rrosh do mësosh. Deri te zëri dhe qenurit antibakteriale, sigurisht që kishim shkuar, po flokët pastaj një nivel komplet ndryshe. Edhe kombinimet janë shumë të mira, pra qepë hudhra së bashku për shembull, sepse merr alicinën nga hudhra, kuercetinin nga qepa. Po kush e ha ato tani se qepë hudhra është e vështirë? Po ja, pra do të jetim pak mjalt edhe. Jeta çdo ditë po bëhet shumë e vështirë, ë? Jo, më gjithë virozat, problematika shëndetësore, nëse ne duam një njeriu kur është, po jo, njeriu kur është smurçha nuk ha për të shëruar. Problemi është që të parandalosh, parandalimi është më i mirë sesa kurimi. Kjo është vërtet. Kështu që ne fillojmë parandalojmë dhe nuk kemi problem që të kurohemi pastaj, se jemi në rregull. A smurësh ndonjëherë ti me të gjithë të dieni që ke? Dhe me gjithë të gjyra që përdoj që në time nuk është se kam abuzuar, do me thënë ato gjyra që Albani ka bën për para, absolutisht që duhet të jenë shumë të shishme të bërë nga shefja, nuk e diskutoj, do me thënë, por unë personalisht nuk ja di shien fare. Si mu nuk ja di shien? Jo. Kur ka qenë era fundit që ke ngrën një biskot? Asnjëherë. Si asnjëherë? Edhe kur ka qenë e vogël? Nuk e konsumoj fare sheqerin, jam shumë e përzjedhur në yndyrna, nuk konsumoj mishme dhjam, nuk konsumoj gjalpin. Pare? Jo, vetëm vaj ulliri. Jam e kujdeshme, nuk konsumoj ushqime të skuqura, përpiqem, dhe kështu kam qenë gjithmonë, nuk është se jam natyrë që kam abuzuar. Anila kur erdhi dhe na pa me këto në përduar, tha, po, ajni, ajni, ato keni një javë pastaj palestër për të tretur gjitha të gjalpin apo sheqerin që është aty. Gjëja që më vjen keq është që në dreka dhe darka familjare të gjithë rinë më shikojnë mua, kështu që do i. Nuk dilet për drekë me ty mi. Jo për Zotin. Jo, nuk është se jam paragjykuese. Absolutisht që konsumoj ushqime që më pëlqejnë. Mishin, peshkun, pa dhjam, natyrisht mishin, ushqimet të tjera, të gjitha perimet i konsumoj pa fundësisht, qajrat të ndryshëm për dorë herë pasere, bimor, gjithmonë, që dheri tani deri në këtë mosh, falë Zotit, nuk kam konsumuar asë edhe një paracetamol, shu që wow. Se jam... Okay. Jam e shëndetshme. Më pëlqen shumë. Albani. Shumë mirë. Jo, vin mesazhe, vin barcoleta etj. Po për çepën, ha? Jo, s'kemi kohë tani, le të them gjatë publicitetit. Faleminderit shumë. Faleminderit ty. Faleminderit që erdhe sot në ata gjithë të dia. Do t'i hamë, do t'i hamë, unë do t'a apër vete. A u, një jetë kemi, a u. Jetoj do t'me stres. Nuk jetoj do t'me stres tani, kohë, më pëlqen do t'a hamë. Si po më shë Anila ndërkohë. Natyrisht, do kush duhet bëjt diçka që të ndihet mirë. Dhe nëse ti ndihesh mirë, absolutisht, dhe nëse ngrënja është sporadike, do me thënë, unë nuk është se jam, unë për vete jam në ekstrem, do me thënë, por nuk është se them që dikush mund bëj mëkat nëse konsumon një nga ato, dy, nuk është se bëj mëkat. Tha dy. Ta mbaj mend që tha dy. Faleminderit shumë. Shumë Anila. Mirë, do rikthehemi vetëm pas pak. Shkojmë publicitet. Vëmendje të madhe, flasim për migrenën dhe lidhja interesante me piercing. Pas pak.